Ministria e Jashtme ka dënuar aktet vandale të kryera dje në Zubin Potok dhe Zveçan duke i bërë thirrje serbisë të tërheqë forcat armatosura nga kufiri me Kosovën. Në një deklaratë për shtyp, shefja e diplomacisë Olta Gjaçka thekson se Shqipëria është e shqetësuar për dërgimin e forcave të armatosura serbe pranë kufirit me Kosovën dhe mjetet fluturuese ushtarake të cilat lëvizin afër hapësirës ajrore të Kosovës duke nxitur individët të provokojnë trazira dhe dhunë. Ne i bëjmë thirrje serbisë të tërheqë forcat e armatosura të dërguara pranë kufirit me Kosovën dhe të punojë për shtensionim të menjëhershëm të situatës. Ne nxisim të gjithë aktorët të tregohen të përmbajtur dhe të drejtohen menjëherë drejt dialogut, apelon ministreja e jashtme. Nga ana tjetër, në këtë deklaratë vjet në dukje se Shqipëria si një aliate e NATO-s do të bëjë gjithçka që është e nevojshme për të mbështetur të gjitha përpjekjet drejt shtensionimit të menjëhershëm të situatës.